Çdo vend ka idullin e tij të futbollit dhe Shqipëria ka Panajot Panon, legjendën e Partizanit të famshëm të viteve 60, gjeniun e papërsëritshëm të sulmit shqiptar. Organizmi më i madh i futbollit, FIFA, i ka akorduar Panajot Panos, tashmë 69 vjeçar, titullin prestigjioz futbollisti më i mirë shqiptar i shekullit, si dhe urdhrin për merita, që i është dorëzuar në një ceremoni gala të organizuar për këtë rast nga kryeministri shqiptar. Panajot Panos i është akorduar dhe çmimi mjeshtër i madh nga presidenti Mojsiu, që i është dorëzuar nga ministri kulturës, rinisë dhe sporteve, si dhe çmimi mirënjohja e federatës nga organizmi i futbollit shqiptar, por nuk kanë munguar dhe vlerësimet nga klubet shqiptare të futbollit. Ky nderim i dedikohet më tepër publikut ton shqiptar, sportistëve ton shqiptar, trajnerëve që kanë punuar, që më kanë dhënë këtë medalje, ja dedikoj aty. Ato kohë janë të lavdishme dhe nuk vinë më. Ne plagemi, vinë brezi tjetër dhe i lusim brezi tjetër, akoma më tepër, të rrisin qërqinë sportive. Imazhi i Panajot Panos, i denjë për një lider të klubeve gjigante të botës futbol. A i mbetet një brilant i futbolit shqiptar, dhe po tishte e mundshme livizja e sportistëve në kohën e Panos, Panua pa frikë mund të inkludohesh në klubet më të mira të Evropës, duke filluar nga Juvja, Milani, Barcelona deri te Reali. Vitet kalojnë dhe Harresa hedh pluhurin e saj, por jo gjithmonë dhe kudo, pasi në krye të panteonit të futbollit shqiptar na ishte një herë dhe do të jetë Panajot Panos.